Agim Aliu, a i meriton edhe 4 vjet qeverisje? Po vëlla edhe 8, jo edhe 4. Edhe 8. Po vëlla, Pse? Se ka punu. Çka ka punu sipas teje? A, që mas me krejt rrugët janë shtru. Nën kalimet i ka maru. A balondën se dhanë kreditin se pat me mau spitalin. Që pa da tjetër. Do me thonë i meriton edhe 4 Edhe 4 vjet qira vëlla edhe 8. Edhe 8. Dy mandate ti pja siguroj. Po vëlla, po ti. Rregull. A keni përshëndetje për kryetarin? Po, që shë, përshëndetje, faleminderit. Faleminderit, respekt. Agim Aliu, a i meriton edhe 4 vjet qeverisje? Po vëlla edhe 8, jo edhe 4. Edhe 8. Po vëlla, Pse? Se ka punu. Çka ka punu sipas teje? A, që mas me krejt rrugët janë shtru. Nën kalimet i ka maru. A balondën se dhanë kreditin se pat me mau spitalin. Që pa da tjetër. Do me thonë i meriton edhe 4 Edhe 4 vjet qira vëlla edhe 8. Edhe 8. Dy mandate ti pja siguroj. Po vëlla, po ti. Rregull. A keni përshëndetje për kryetarin? Po, që shë, përshëndetje, faleminderit. Faleminderit, respekt.